Jo, realisht unë e kam thënë Edit, meqense nuk e thash dot publikisht që u lumturova shumë për hyrjen e tij. Dhe u hidhërova kur bash që zgjodhi anën. A se këtë që këtë e bëllë aty tash. Por që pavarësisht çdo gjëje, i uroj Edit mirë se ardhje dhe uroj që mos të fokusohet vetëm tek një vajzë. Edhe te ty fokusohen, e që më zdanin.